Cilat janë ato kritere specifika që ka Universiteti i Korçës? Qysh në muajin janar, Senati Akademik, mbi bazën e propozimeve që bën departamentet, miratoi ato që quhen kritere shtesë ose kritere të veçanta për maturantët, kandidatët për student që do të pranohen në vitin akademik 2017-2018. Sigurisht ne kemi ruajtur kriterin bazë në sipas vendimit të Këshillit të Ministrave për nota mesatare. Në disa programe studimi ky kriter është rritur në notë mesatare 6.5, por kryesoria për informimin e kandidatëve maturantë për studentë është që çfarë përqindje ze kriteri bazë, pra nota mesatare e shkollës së mesme, gjimnazit, dhe ato që quhen kriteri shtesë, pra gruplanet janë përcaktuar sipas programeve studimit. Në shumicën e programeve studimit është vendosur raporti 70-30%, pra 70% të pikëve e zë mesatarja e përgjithshme gjimnazit, si pas koeficientëve përkatës, dhe 30% është mesatarja lëndëve ose grup lëndëve si pas profileve. Edhe kjo ndryshon nga programin në program. Për shumë, si që thash, zakonisht 70-30, por në disa programe studime, si që është për shumë, si që janë ato të fakultetit e ekonomisë, ata kanë saktuar që 50% të pikëve të zerë mesatarje përgjithshme dhe 50% të kenë peshën e grupë letëve që nevojiten për të pranuar në fakultetin ekonomik. Po kështu, në logaritjen përfundimtare, janë marë parasysh edhe koeficientet e shkollave të mesme, mbi bazën e cilave nga vinë maturantën në universitet. Mendoj se ky është një ndryshim pozitiv, krahasuar me vitin e kaluar, jo vetëm për kohën kur u miratuan këto kritere shtesë, të cilat tashmë janë shpallur edhe në faqen e internetit, në faqen zyrtare të universitetit, por javën tjetër, kur fillon edhe puna me grupe maturantësh për promovimin e programit studimit, ne kemi përgatitur një flet palosje të veçantë që do të shpërndahet gjithë maturantëve të rajonit të Korçës, që ata ta kenë parasysh se çfarë kushtesh ka për të pranuar një program studimi në Universitetin e Korçës. A ka menduar Universiteti Fanoli i Korçës për të marrë studentë të cilët ndoshta nuk e plotësojnë kriterin bazë, për t'u dhënë atyre një shans? Kjo është çështje tjetër. Ne si vjet mendojmë që do të hapim 2 ose 3 programe studimi të studim profesionale 2-vjeçare mbi bazën e gjimnazit, siç janë ato në Fakultetin e Edukimit dhe Filologjisë, apo në Fakultetin e Ekonomik dhe në Fakultetin e Bujqësisë, ku do të pranohen edhe maturantët të cilët janë jashtë kriterit bazë, pra janë poshtë mesatares 6. Dhe kjo do të jetë një mundësi që ne prerë parë, po u agrijojmë studentëve në Universitetin e Korçës për të pranuar në këto programe studimi. Ka patur probleme gjatë vitit 2016, sa i takon vendosjes së kritereve dhe përthithjes së studentëve të rinë? Do shta, mendoj se kriteret vitin e kaluar u shpallën me vonesë, dhe kjo solli që të ketë përshtjellime nga vetë maturantët, duke mos ditur edhe publikimi tyre gjithashtu bë me vonesë, kurse ne si vjet themi që jemi në kohë, sepse janë shpallur që në janar, janë miratuar dhe shpallur që në janar, dhe po bëhet edhe, si thua, promovimi tyre, pra njohje tyre, po ta them shqip, në të gjithë mjediset e shkollave të mesme.